Mbledhjet ekzekutive për të mbajtur mbledhjen e tyre të parë për vitin 2017. Kryetari i Komunës së Preshevës, zotërisht Shqipëri Marifi, ka thirrur sot mbledhjen e parë për vitin 2017 të Këshillit Komunal. Të pranishëm ishin zëvendës kryetari i Komunës së Preshevës, të gjithë anëtarët e Këshillit Komunal, kryeshefi i administratës komunale dhe drejtori i tatimeve. Në këtë mbledhje u diskutuan dhe u miratuan 4 pika të rënda të ditës. Në një shqyrtime dhe miratimi i propozimeve të vendimit mbi ndryshimin e përbërjes së shtabit komunal për situata të jashtëzakonshme. Në 2 shqyrtime dhe miratimi i vendimit mbi kryerjen e regjistrimit dhe marrjes në posedim për arsye të evidentimit dhe përcaktimit të mjeteve të debitorëve falimentues. Në 3 sjell akt vendimi sipas ankesës së ndërmarrjes për tregti dhe shërbime Dojtona DOO Beograd, vazhdovas në akt vendimit të administratës komunale drejtorate për përcaktimin dhe pagesën e të ardhurave publike në Preshevë, dhe në 4 shqyrtimi i kërkesave të qytetarëve. Po sot në mbledhjen e parë të Këshillit Komunal kena pasur 5 pika të rënda ditës. Një ndër ta ka qenë shqyrtimi dhe miratimi i propozimit akt vendimi mbi ndryshimin e përbërjes së shtabit komunal për gjendje të jashtëzakonshme, që kena pasur në ndrim të drejtorit ose të ushtrues detyrës të qendra sociale. Tani është anëtari i shtabit urgjencave zotëri Abdullah Mehmeti. Gjithashtu kena pasur edhe shqyrtimin dhe miratimin e akt vendimit mbi kryerjen e regjistrimit dhe marrjen në posedim për arsye të evidentimit dhe përcaktimit të mjeteve të debitorëve falimentues. Kena pasur në urdhëresë nga Ministria që ti marrni të gjitha kompanitë, si private, si shoqërore, bëhet fjala për shoqërore, ti marrni në konsiderat dhe të dërgojmë një komision aty që të verifikojë inventarin i cili gjendet apo nuk gjendet në atë ndërmarrje. Komisioni është themeluar. Dhe gjithashtu kena pasur një ankesë nga një ndërmarrje e cila është mirët me tregti dhe shërbime, një kompani e cilën ka bërë ankesë në nivel të Këshillit Komunal për vendimin të cilën e ka pruar shërbimi dhe atë kena hidhur poshtë. Gjithashtu kena diskutuar për gjendjen e barnatorës të Vrajës, që është një gjendje urgjente dhe për të cilën nuk janë qartë kurnizët ligjore dhe perspektivet ekonomike dhe financiare të asaj, dhe kemi diskutuar dhe kena ra dakord që të marrim së shpejti informacione pikërisht për kurnizat ligjore, që neve të na i bëjnë të mundshëm të kemi një pasqyrë edhe më të qartë, edhe të aspektit financiare dhe të gjendjes financiare aktualisht, dhe të shikojmë të që ne mujtëm me përkra apo mos me përkra në rast. Kjo ishte mbledhja në rregull dhe Këshillit Komunal dhe e para për këtë vit.